Drut për ngrojen e shkollës ju ardhën të hënën. E po a dit nxënësit e shkollës ekonomike Marin Barleti në Gjilan nisën bartjen e lëndës djegëse në objektin për qjellës. Këta të fundit të cilët kërkuan mos identifikohen, thonë se këtë punë fizike e kryen vullnetarisht. Në edhe në fërë si doni boni, si doni më zboni. Do me thonë vullnetarisht? Po. Nuk jeni detyrum? Jas, detyrum se në. Të njëtën gjë po e thot edhe sekretari këti institucioni arsimor. Nëse vullnetar lajmëron të janë të rritën mëjnë edhe në këmbaj dru, në këtë kohën temë, gjatë obligumë. Pun e tilë vullnetare bëhet gati çdo vit në këtë shkollë, pasi si pas Rexhepit ka munges të stafi teknik. Bile shpesh ndimojnë edhe stafi shkollës. Po dorë një aftushëm në klasë, këtu ka kompania për, vetëm për pasrim, për jo dhe për pun tjera, për drunët. Klan Kosova ka kontaktuar edhe drejtorin arsimit në komunën e Gjilanit, Nazmi Gagica, lidhur me këtë çështje. Ai tha se nxënësit nuk janë obliguar t'i bartin drut dhe se atë veprim e bën në baza vullnetare për të mirën kolektive.